Ajo që konstatojnë është që duke, procesi duket normal, me gjitha te, më lejoni të them diçka që unë jam në këtë garë i disavantazhuar, si që kam theksuar veçanërisht ditët e fundit dhe kam ba me di dhe medjave lokale, është cënuar integriteti i kësaj gare. Unë jam në një situatë absolutisht e pabarabartë, pra dhe parimi ndërshmërisë dhe i barazisë të garës, për arsye shumë të thjeshta. Ligji 80/2015 është shumë i qartë që pranon kandidatin për rektor nga jashtë institucionit. Dhe nga ana tjetër, ky komision institucional i zgjedhjeve nuk më lejon mua të kem vëzhgues nga jashtë institucionit, që vjen nga bota akademike. Kanë refuzuar çdo kërkesë timen në mënyrë permanente. Po ashtu, dhe kjo është edhe absurde, është edhe ironike për hir të vërtetës. Mbram në 11:30 jam njoftuar pastaj për listën e vëzhguesve. Dhe tjetër gjë që ka ndodhur, që është absolutisht e papranueshme dhe që cenon barazinë e garës, është në fakultetin e drejtësisë mua nuk më është miratuar vëzhguesi që vjen nga rrallët e studentëve, me justifikimin që duhet të jetë nga njësia kryesore ku rregulloria është shumë e qartë. Pra, un jam detyruar të gjej vëzhgues student. Edhe këta student nuk janë miratuar të gjithë nga komisioni institucional, është refuzuar çdo kërkesë ime edhe nga apeli, dhe ironia e apelit është që nuk lën fuqi apo rrëzon vendimin e kizit, po thot nuk ka kompetencë apeli të shqyrtoj kërkesat e rektorit, ku konstatoj dhe parregullësi dhe shkelje që i përmenda me sipër, posteri im nuk ekziston. Po të shkoni në godinat e tjera, aja është absolutisht i pranishëm.